kaluara e saj erët, rrëfehet ish konkurentja emisionit të dashuris. Hyrja e konkurentes nga Kosova, Laureta Zyba, në emisionin e dashuris, bëri buj të madhe në mediat roz. Laureta u përfol në media për të shkuarën e saj të erët, ndërsa së fundmi ishte eftuar në emision ku tregoi detaje për historinë e saj. Ajo e pranoi se ka qenë në burg për një periudhë të shkurtër dhe zbuloi se shkaki i arrestimit ishte. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Partneri i saj, i cili si pasaj ishte Shtetas Malazez, e pyetur se nëse personi në fjalë është Vali, Laureta u shpreh se fotot që qarkullojnë në rrjetet sociale janë montazh. Kam qenë në burg për një periudhë që është shumë e tmerrshme për mua, më keq nga sa njerëzit e flasin apo e përshkruajnë, i arrestuar për vrasje apo prostitucion. Po, të them të vërtetën, kam qenë shumë e vetëdijshme kur jam futur në atë emision sepse historia që më ka ndodhur është bërë buj. Nuk e kam patur shansin të them të vërtetën, kam patur një djalë që ka pasur të bëjë me shtetin që ka qenë i dashuri im. Kemi qënë bashkë 8 muaj në burg, nuk kam qëndruar as një muaj, akuzat ishin të tila, nuk kam qënë për prostitucion, a i ka pasur gjërat e veta brënda shtetit të vetë, Malazez që ka qënë. Deri në momentin e arestimit e kam njohur si Kroat, nuk është Vali, janë montazhe të gjitha të fotot, ka thënë ndër të tjere Laureta.